شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falendrimet I takojnë Allahut xhelle ve ala, ndërsa përshëndetjet tona qofshin për zotrinë e njerëzimit, për vullën e profetëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen, shokët dhe të gjithë ata të cilët deri në ditën e Kiametit e trasojnë në rrugën e tij dhe ecin gjurmëve të tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, më lejoni të përfitoj nga rasti që fillimisht t'ju uroj muajin e madhërishëm të Ramazanit me lutjen drejtuar të Madhit Allah, që gjitha adhurimet dhe veprat tona të mira na I pranon. Ligjërata për cilën do të flasim sot ka të bëjë me etikën profetike përkitazi me agjerimin. Nga vetë ky klasifikim tematik I kësaj ligjërate, kuptohet se adhurimi nuk është si thuash agjerimin, nuk është si thuash një lloj adhurimi teknik, që nënkupton vetëm abstenimin nga ushqimi dhe pija. Përkundrazi, roli dhe esenca e agjerimit përfshin shumë më shumë se sa braktisjen e ushqimit dhe pijes. Por të mos thënë se ndonjëherë ngelja në këtë stad, apo përceptimi I agjerimit vetëm me këtë botë kuptim, rrezikon atë në tërësi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Rubba sa'imin hadduhu min siyami al-ju'u wal-'atash." Ndodh që ndonjë agjerues të përfitoj nga agjerimi I tij vetëm uri dhe etje. Pra të mos ketë asnjë të mirë që do ta vjen nesër tek Allahu xhelle wala nga agjerimi I tij, për shkak se nuk ka përfill edukatën dhe etikën përkatëse. Agjerimi nuk synon trupin e njeriut. Objektiv e agjerimit nuk është trupi. Është në fakt një pjesë e trupit, është zemra, është ajo që Allahu xhallahu ala në mënyrë të qartë orienton qëllimin e agjerimit në të. Allahu xhallahu ala ka thënë në Kur'anin famullar: "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." O ju që keni besuar, Allahu u obligoi juve agjerimin, ashtu siç e pati obliguar edhe për popujt që ishin para jush, me të vetmin qëllim, me të vetmin synim, la'allakum tattaqun, që jo t'jeni devotshëm. Pra që ne me agjerimin ton të përfitojmë tipare pozitive, të përfitojmë edukat, përvetësojmë tipare të çmuara dhe veti të larta. Nga ky ajet që përmendëm dhe nga hadithi që cituam pak më parë, kuptojmë se sa e rëndësishme është etika për agjerimin. Agjerimi I zhveshur nga etika, I zhveshur nga morali, rrezikon që të mos pranohet fare. Disa madje agjerimin e kësaj natyre apo këtij lloji e kanë krahasuar me namazin që bëhet pa abdes. Agjerimi pa moral, agjerimi pa edukat, pa etik, nuk kupton sikur të falesh namaz pa marr abdes paraprakisht. Dhe ne, nderuar vëllezër dhe motra, jemi sonte para jush që të diskutojmë pikërisht për tiparet, për edukatën, për etikën që besimtari duhet ta tregojë në Ramazan, në mënyrë që mundi I tij, vepra e tij të mos zhvletësohet, në mënyrë që vepra e tij të mos zhveshet nga qëllimi primar, në mënyrë që ne të mishërohemi me moralin, me porositë, me këshillat e këtij adhurimi madhështor
dhe këtij muaji të dalluar të Allahut xhallahu ala. Etika e Ramazanit ose etika nga këndvështrimi profetik ka një degëzim të gjithanshëm. Ajo në fakt përfshin tërqenjen e njeriut, përfshin edhe aspektin shpirtëror, edhe aspektin trupor. Për arsye se synon që besimtarin ta zhvesh nga dukurit negative, synon që të krijojë një personalitet kompletuar, një personalitet të matur, një besimtar i cili vepron çdo gjë në përputhje me rregullat dhe porositë e të Madhit Allah xhallahu ala dhe të dërguarit e tij Muhammedet alayhi salatu wassalam. Disa kanë bërë një klasifikim të kësaj etike duke ndarë në 3 grupe kryesore: etikën shpirtërore, në të cilën kanë patur parasysh atë ndjenjen e të qenit në vëzhgimin e Allahut xhallahu ala, pra që besimtari me agjerimin e tij ta ketë parasysh se përderisa njerëzit nuk e dinë se ai agjeron, nga se agjerimi është një adhurim që nuk ka nevojë të shprehet botërisht, ka mundësi që njeriu mos agjeroj fare, ti thot njerëzve se agjeron dhe ti besojnë. Por besimtari sinqert agjeron duke ditur se edhe nëse njerëzit nuk e shohin, e sheh Allahu xhallahu ala. Dhe nga këto etika shpirtërore e Ramazanit është që të përfitosh atë ndjenjen se në çdo çast, në çdo rast, çdo fjalë, çdo vepër që thua, je në vëzhgimin e të Madhit Allah xhallahu ala. Pastaj e kanë ndarë në etikën praktike, me të cilën kanë synuar përmirësimin e raporteve me njerëz. Pra që njerëzit t'i trajtosh me një edukat, me një moral të kërkuar, dhe së fundmi e kanë ndarë etikën e Ramazanit në etikë verbale, duke patur për qëllim këtu largimin nga shprehjet e këqija, largimin nga fjalët e këqija. Sigurisht etika e Ramazanit përfshin shumë se sa kjo. Dhe ne sonte me lenin Allahu xhallahu ala para jush do të sjellim një buqet thënjesh profetike që shpalosin vlerat e mirëfillta, shpalosin etikën e kërkuar, shpalosin tiparet cilat besimtarët duhet t'i përvetsojnë patjetër në mënyrë që agjerimi i tyre, adhurimi dhe mundi i bërë gjatë muajit të Ramazanit të mos shkojë hoq. Në radhë të parë, kur t'jemi tek etika profetike për kitazë me adhurimin e agjerimit, ajo që vrejmë është që besimtari të largohet nga fjalët e këqija. Pra, agjerimi nuk do në thotë që ti vetëm braktisësh ushqimin dhe pijet, e pastaj të mos dallosh fare se je agjerueshëm. Dita në cilën je agjerueshëm, do e mos duhet të dalloj nga dita kur ti nuk je agjerueshëm. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon se zhveshja e këtij morali, pra zhveshja nga qenit i kujdesshëm në të folur, rrezikon që agjerimi yt mos pranohet fare, për arsye se agjerimi me këtë botë kuptim do të devijon, do të lajthit nga rruga ose qëllimi primar për të cilin edhe është vënë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih, falaysa lillahi haja an yada' ta'amahu wa sharabahu." Njeriu i cili nuk braktis shpifjen dhe veprimin sipas saj, ai në fakt nuk ka nevojë të agjeron fare, për arsye se Allahu nuk ka nevojë që njeriu ta lërë ushqimin dhe pijen e tij. Njëri nga dietarët i quajtur me emrin Muhallab e komenton këtë thënie të Muhamedit alayhi salatu wassalam kësaj. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam kur zgjon që për të qenë agjerimi pranuar, për të qenë agjerimi valid, duhet larguar nga fjalët e këqija, ashtu siç largohemi nga ushqimi dhe pija. Por duke patur parasysh gjithmonë se askush nuk guxon ta keq kuptoj këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam apo këtë komentim të këtij dietari në mënyrë që përderisa nuk largohet nga fjalët e këqija, nga shprehjet e ndyta, atëherë ta braktis agjerimin fare. Ky hadith ka ardhur si një vërejtje që besimtari ta ruan adhurimin e tij, ndryshe shprehjet e këqija dhe braktisja e agjerimit, atëherë do të nënkuptonin një mëkat i jashtëzakonisht të madh, do të nënkuptonin që njeriu të bjerë në gracën
djallit dhe të jetë viktimë e bindjeve të gabuara. Pra kur Zot do e mos që për të qenë agjerimi i pastër, për të qenë agjerimi i pranuar, ne thjesht të largohemi, të shmangemi fjalorit të papastër dhe fjalëve të ndyta. E dyta, ajo që kërkohet kur të jemi tek agjerimi, ose etika e profetit alayhi salatu wassalam për kitazim me agjerimin, është që të përvetsojmë moralin e vetëpërmbajtjes dhe durimit. Agjerimi, si thamë edhe më parë, synon që të nxjerrë një besimtar i cili do të ketë një personalitet të formuar mbi bazën e Kur'anit dhe Sunetit, të nxjerrë një besimtar të kompletuar, një besimtar që veprimet e tij, qofshin këto fjalë, qofshin vepra, do të jenë të matura dhe të peshuara. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e sjell këtë moral në mënyrë që besimtarin ta bëj aq të madh që të mos thyhet nga sfidat e vogla apo të thjeshta. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Idha kana yawm sawm ahadikum fala yarfuth wala yajhal wa in imru'un sabbahu aw shatama falyaqul inni imru'un sa'im." Kur të jetë dita e agjerimit të ndonjërit për jush, kur të agjerin në ndonjë ditë, atëherë mos falni fjalë të këqija, se dhe mos bëni veprime ignorante, veprime të papeshuara mirë, mos bëni diçka që më pastaj do të pendoheni pse keni bërë atë. E nëse ndodh që ndokush t'ju provokoj ju, t'ju ngacmoj, t'ju shaj, apo t'ju ngacmoj, provokoj konflikt me ju, atëherë ju thuani ti inni imru'un sa'im, unë jam agjerueshëm duke përsëritur 2 herë për t'ia bërë me dija atij se vërtet ajo e cila mua më privon nga të hyrit në konflikt me ty është pikërisht ky adhurim, është agjerimi, për arsye se unë përderisa agjeroj, duroj nga ngrënia dhe ushqimi, mund të duroj edhe gjëra tjera dhe kështu të reflektoj si një personalitet më pozitiv. E treta, ajo që kërkohet kur t'jemi tek etika e Ramazanit, është që bazuar në hadithin paraprak. Jo vetëm nga fjalët e këqija, por edhe nga tiparet e urryera. Për shembull, gënjeshtra, bartja e fjalëve, përgojimi. Nuk mund të paramendohet agjerimi përderisa ti nuk largohesh nga këto gjëra. Omeri radiallahu anhu ka thënë, agjerimi nuk do të thotë vetëm largim nga ushqimi dhe pija, por agjerimi do të thotë edhe largimi nga gënjeshtra, edhe largimi nga fjalët e kota, dhe largimi nga betimi. Po kështu, prej edukatës, prej etikës së agjerimit, është edhe ruajtja e shiqimit, për arsye se vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam agjerimin e sheh si një element i cili e forcon besimtarin në ruajtjen e nderit të tij dhe rrjedhimisht në ruajtjen e shiqimit të tij. Dhe për fund fare, agjerimi ose etika e Ramazanit nënkupton atë që besimtari me veprat e tij, me lutjet e tij, me adhurimet e tij, jo vetëm ta adhuroj Allahun xhallahu ala, jo vetëm t'ia përkushtoj sinqerisht atij, por të përfitoj atë bindjen, atë ndjenjen se sa më shumë që të thellohesh në adhurim, aq më i përulur ndaj Allahut duhet të jesh, pra të mos mburret me adhurimin e tij, përkundrazi të adhuroj Allahun xhallahu ala, ashtu si thot Muhamedi alayhi salatu wassalam, men sama Ramadana imanan wa ihtisaban, kush agjeron Ramazanin me besim dhe me llogarin shpërblimin e Allahut xhallahu ala, atij i falen mëkatet e mëparshme. Pra ajo etika që neve na duhet në Ramazan është që të adhurojmë Allahun xhallahu ala me besimin më të madh, si dhe të shpresojmë në shpërblimin e tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, duke patur parasysh kohën e shkurtër që kemi në dispozicion, unë e lutem Allahun xhallahu ala që këto parime, këto tipare, kjo edukatë e Ramazanit mishërohet me personalitetin ton, të jemi prej atyre të cilët do të agjerojnë sinqerisht për Allahun xhallahu ala dhe në fund të këtij muaji do të dalin si ngallëmtar, jo vetëm në këtë botë, por edhe në botën tjetër ngallëmtar me kënaqësinë e Allahut xhallahu ala, nga se shpërblimi për Ramazanin e pranuar
nuk është tjetër vetëm se xheneti. E lutem Allahun që takimi ynë të jetë në xhenet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.